إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Të nderuar vëllezër, xhamatlin, të nderuar besimtar. Falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. Salavatet, përshëndetjet i dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi ata cilët e pasuan, e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Resulullahut deri në ditën e Kiametit. Para 2 javësh kemi fol për rrezikun e gjuhës. Apo tema ka qenë e titulluar Ndale dhe ruaje gjuhën tënde. Kështu është e postuar edhe në YouTube. Kurse sot, të nderuar vëllezër, me lenin Allahut te bareke ve taala do të folim shkurtimisht për nimetin e gjuhës. Sepse gjuha është nimet. Edhe do t'i cekim disa prej adhurimeve apo prej detyrave të gjuhës. Përderisa kemi fol për rrezikun, tani në këtë hutbe inshallah taala do të folim për nimetin e gjuhës, ni'metul lisan. Dhe adhurimet e gjuhës apo ibadetet e gjuhës. Edhe me gjuhë bën ibadet Allahun subhanahu wa taala. Dëgjoni se çfarë thot Allahu subhanahu wa taala në suratul Rahman. Thot Allahu jalla shanu wa jalla jalaluhu ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. Ar-Rahman, Allahu subhanahu wa taala është i gjithë mëshirshmi. 'Allama al-Qur'an, wa ka mësuar Kur'anin robërve të tij. Khalaqa al-insan, ka krijuar njeriun. 'Allamahu al-bayan, dhe i ka mësuar atij të folurit qartë. Kush? Allahu jalla shanuhu wa jalla jalaluhu. Allahu subhanahu wa taala gjithashtu, të nderuar vëllezër, thot në një ajet tjetër: "Wa min ayatihi khalqu as-samawati wal-ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin." Prej shenjave të krijimit Allahut subhanahu wa taala është toka edhe qiejt. Toka dhe qiejt janë një shenjë prej shenjave që ekziston Allahu subhanahu wa taala. Fuqia Allahu te bareke wa taala. Prej shenjave të krijimit që Allahu ekziston është krijimi i qiejve dhe tokës dhe shumë llojshmëria e gjuhëve. Shumë llojshmëria e gjuhëve dhe racave. Do të thonë, kjo dynja që ka kriju Allah subhanahu wa taala është me përplot njerëz. Edhe ka identitete të ndryshëm. Ka nacionalitete të ndryshëm. Ka raca të ndryshëm. Dhe ka edhe gjuhë të ndryshëm. Kush i ka bërë të gjitha këto? Allahu te bareke wa taala. Thot Allah subhanahu wa taala në suratul Balad: "Alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn." Thot Allah tabaraka wa taala: a nuk ju krijuam juve syt që ju shikoni me to? Nimeti syve, që shumë nimeti madh. Nimeti i të dëgjuarit, nimeti durve, nimeti zemrës. Çdo organ e ka atë mirësinë e vet, edhe ka atë hikmetin e vet, edhe ka atë madhështinë e vet. Alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn. A nuk ju krijuam juve syt me pa dhe gjuhë dhe 2 buzë ju krijuam, thot Allah subhanahu wa taala. Gjuhë dhe 2 buzë. Të nderuar vëllezër, dëgjoni hadithin e pejgamberit alayhis salam. Mesazhi i qartë. Pas këtyne 2-3 ajeteve kuranore, mesazh shumë i qartë për me kuptua këtë hutbën. Për me kuptua mesazhin e kësaj dite.
Ka thënë pejgamberi alayhi salam. Hadith që shpesh herë po e përsërisin mesin e juve. Këtë hadith shpesh herë hoxhallarët e përsërisin mesin e xhamateve të tyne. Thot pejgamberi alayhi salam, "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Kush e beson Allahun dhe e beson ditën e gjykimit, falyaqul khayran aw liyasmut. Le të fol mirë, diçka çka është e dobishme. Jo me fol diçka pa sebeb. Fol diçka çka ka në atë fjalimin ton sebeb, diçka çka është e mirë. Ose le të hesht, ka thonë pejgamberi, mos të fol. Mos të fol kurrë, sepse për çdo thënie, për çdo folje, për çdo lëvizje gjuhës ton ti çka fol, ajo shkruhet. Ajo shkruhet tek Allahu te barekuhu teala nëpërmes melaçeve. Ma yalfidhu min qawlin illa raqibun illa ladej raqibun atid. Të nderuar vëllezër xhamatllin, Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, e krijuam njeriun në një pozitë më të mirë, më të bukur. Ti je insan. Ty Allahu t'i ka falë syt. Ta ka kriju gjuhën ton për me fol, syt me shiku, me ndëgju, zemrën, tonat mira. Krijes më e përsosur në rrezullin toksor, që dallon për gjitha krijesave të tjerë, prej gjinve edhe prej hajvanëve, kofshit të nderuar. Atëherë, mos ik prej Zotit ton, mos ik pi Allahit ton. Ja ejuhel insanu, ma gharrake bi rabbikal kerim. O ti njeri, Allahu ty po të thot, o ti njeri, çka ke që po ikish pi meje? Afroju tek unë, sepse unë jom kriju si jot, unë ta kom fal ty gjuhën. Të nderuar vëllezër, mos kishte me qenë që kjo gjuhë që na sot po folim, apo unë sot në këtë hutbe që më të rigjeru, mos kishte me qenë që kjo gjuhë edhe këta dy buzë, unë sot s'kishte me mujt me met hutben. Aso është kjo nimet? Me gjuhë ham edhe pim. Me gjuhë i kërkojmë sendet. Të nderuar vëllezër, thënë disa prej dietarëve, la ya'rifu al-insanu qimat al-lisan illa idha ta'allama bi aw usiba bi shay. Thënë disa prej hoxhallarëve, njeriu nuk ja din vlerën gjuhës, një copë e vogël që është një mish, një pjesë e vogël, një organ i vogël që është në gjuhën tënde, është shumë i vogël, po me që ato e përzin hajen edhe pijen, me që ato i kërkon sendet, me ato fol, kret jeta, po mu të smu gjuha, mos me mujt me fol. Të nderuar vëllezër, sot ka për muslimanëve, për vëllezërve tanë që sot nuk i kemi në mesin ton, të cilët kanë ndru jetë prej kancerit. Kanceri ju ka shpërndan kretë në trup, sa që edhe dy bust, edhe gjuhën ja ka bo varë krejt. E ti edhe unë nuk kemi goditur nga kjo smuje. Lusim Allah subhanahu wa taala këto bela dhe këto smuje Allah t'i largon për kokave tona dhe për kokave të muslimanve. Valla sa keq është me pa dikan kështu, edhe me tyli çfarë lloje të mastave tu e ly gjuhën. As nuk po mundet me hongër, as me pi. Në më thonë kështu po vazhdon jeta ati deri në vdekje. Vetëm për gjuhës. Vetëm për gjuhës, pastaj ajo kancer pi shpërndohet kretë në trup. Subhanallah. Nimeti gjuhës është shumë i madh, andaj përdore për hajër, mos e përdor gjuhën tonë për sherr. Të nderuar vëllezër xhamatllin, lejoni ti përmendi vetëm 6 adhurime të gjuhës. 6 adhurime të gjuhës. Do t'i shkurtoj inshallah taala se shkaku dhe nxetit që e kemi, domethënë në xhami këtu në këtë objekt. Por neve çdo herë kemi thënë që kur t'na shkon menja të nxeti ose kemi vap, apo kujtoj ftoftin, ose kujtoj zjarmin e xhenemit dhe kërkon mbrojtjen nga Allahu subhanahu wa taala, që Allahu truj ty dhe familjen tonë nga zjarmi i xhenemit. Lutja Allahu subhanahu wa taala që Zoti t'ju shpërblej për këtë ndëgjim edhe ta meni sevapin e xhumos ya rabbel alamin. Amin. Të nderuar vëllezër, ibadetet e gjuhës janë të shumta. Unë i kom përzgjedh vetëm 6 adhurime të gjuhës, 6 detyra të gjuhës. E para është për ibadeteve të gjuhës, e para është dhikrullah, përmendja Allahu te bareke ve taala. Me gjuhë çka bën? E përmend Allahun
subhanahu wa ta'ala. Allahu Jalla Jalaluhu thot në Kur'an: "Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Dhe ata të cilët e besuan Allahun dhe zemrat e tyre janë të qetë atëre kur ata e përmendin Allahun subhanahu wa ta'ala. Përmende Allahun në çdo kohë dhe në çdo situatë. Nëse dëshiron Allahu mi t'i largue problemet dhe të lashet dhe sikletet. Përmende Allahun shumë. Sepse nëpërmes përmendjes Zotit, Allahu don me t'i fal gjunat edhe me ta dyfishua shpërblimin. E para është dhikrullah, përmendja Allahut subhanahu wa ta'ala. Le t'jetë gjua jote e lagur nga përmendja Allahut te baraka wa ta'ala. O min ibadat lisan sidqu kelime. Dhe gjithashtu prej ibadeteve të gjuhës e dyta, pas dhikrullah, pas përmendjes Allahut subhanahu wa ta'ala, prej ibadeteve të gjuhës e dyta është sidqu kelime, që do të thot drejtësia në fjalim. Kur të fol, me fol drejt. Nuk guxon muslimani me rejt, duhet me fol me drejtësi. Pasa kjo është temë veti. O min ibadat lisan sidqu kelime, për ibadeteve të gjuhës është drejtësia e të folurit, me fol drejt. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah." Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ju që besuat, keni frikën atij. Wa kunu ma'as sadiqin, dhe boni me ata të drejtit që folën drejt. Gjuha të bon njëri mirë, gjuha të bon njëri keq. Kjo është e dyta. E treta prej ibadeteve të gjuhës është shukru lillahi subhanahu wa ta'ala. Falendëro Allahun për të mira që t'i ka dhënë. Mos harro Allahun tënë. Shpeshherë ju thëm xhamatet, ju thëm juve, edhe njerëzve ka po takohem, nuk do thotë me falendëro Allahun vetëm me gjuhë. Sepse falënderimi i Allahut nëpërmes gjuhës falendërohet prej këtë popujve ndoshta. Me falendëru Allahun me sejdë. Kjo është falënderimi më i plot. Me falendëru Allahun me zemër, me falendëru Allahun me gjuhë, pastaj me falendëru Allahun subhanahu wa taala me abdes, me dhikr, me sejdë, me namaz. Kjo është falënderimi më i plot. Qysh falendërohet Zoti? Me gjuhë. Aso është nimet me falendëru Allahun? Nimet shumë i madh. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Man akala ta'aman thumma qala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'ama wa razaqani min ghairi hawli minni wala quwwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar." Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam: kush fillon me hongër buk, fillon me bismillah, pastaj thotë e përfundon, thotë në fund alhamdulillah, që Allah ma mundsoi me hongër këtë risk, që nuk pata unë mundësi për me hongër, Allah i ma mundsoi, e thuti alhamdulillah me gjuhën tonë të plotë, e falendron Allahun. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Ghufira lahu", thot i falen robit mëkatet, gjunat, vetëm sepse ki thon alhamdulillah nëpërmes gjuhës. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Man labisa thawban fa qala alhamdulillah, alhamdulillah alladhi kasani hadha thawba wa razaqani min ghairi hawli minni wala quwwa." Gjithashtu e vesh një tesh, një rob, sabah na kshon pidishim teshat pi veshëm. Apo shkon me një të Allah me falendëru Zotin për to tesha që po ti mundson Allahu mi vesh. Pa mundësi e tina nuk mundesh mi vesh. Falendëro Zotin, dhe alhamdulillah alladhi kasani hadha thawba. Falënderimi takon ty Allah që ma mundson me vesh këtë rob, këtë tesh. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "I falen gjunat robit kur robi e bën këtë dua në veshjen e teshës apo robës." Gjithashtu të nderuar vëllezër, shkurtimisht, wa min ibadati lisan al-amru bil ma'ruf wa an-nahyu 'anil munkar. Gjithashtu prej ibadeteve të gjuhës është me thirrje të mirë dhe me ndalun nga e keqja. Me thirrje të mirë dhe me ndalun nga e keqja. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Man ra'a minkum munkaran", kush e shem pi juve një të keqe, let mundohet me ndryshuar me dorë. Nëse s'mundet me dorë, ka thënë let mundohet me ndryshuar me gjuhë. Nëse s'mundet me ndryshuar as me dorë, as me gjuhë, ka thënë let ta urrej mas paku me zemër. Urrej me zemër edhe mos ju bashkangjit të keqes, sepse zbret dënimi Allahu te baraka wa taala. Me thirrje në të mirë, me gjuhë. Mi mbështet Allahu subhanahu wa taala, mi thon bashortës ton, mi thon gruas ton, djalit ton, vajzës tënde, çuni falni namazin e sabahut, çuni po falemi. Vjen ku drekës, i qindis apo akşamit apo yacis, por kujtoje familjarëve namazin, por kujtoje atyre Allahun me shka, me këtë gjuhë që ka fal Allahu te baraka wa taala. Gjithashtu prej ibadeteve të gjuhës është qiraatul Quranil Kerim. Me gjuhë lexon Kur'anin, fjalën e Allahut. Kush don me fol me Zotin, ka thënë pejgamberi sallam, let lexon Kur'an, let fol me Allahun te baraka wa taala nëpërmes leximit të Kur'anit. Gjithashtu për ibadeteve të gjuhës është min ibadat al-lisan nashrul ilm,
për ibadeteve gjuhës është me shpërnda diturin. A ki ndëgju sot hutbën, a ki ndëgju një ajet për hoxhës, apo e ke lexuar vet, apo e ke ndëgju një hadith për një hoxhës, mësoje, praktikoje, pastaj me gjuhën tonë të pastër fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit, predikoje tek tjerët. Neshrul ilm, me gjuhë, do më thonë për hapët ditunia, me gjuhë për hapët ditunia e dobishme. Qatë hadith, qatë ajet, shka e din, praktikoje për veti, pas e mësoj edhe vlau ton, je ma i miri, shka thënë pejgamberi a.s. Khairukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allama, ma i miri për ju është ai cili mëson Kur'anin, pastaj jo mëson edhe të tjerëve. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Thuni astaghfirullah yaghfir lakum dhunubakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تندروار vlezër xhamatlinj. Për mjaqit klapat ligjëratës së sotme, për nimetin e gjuhës, çka fola deri me tani. Lusë Allah aty ku ja qellova ishte nga Allahu, aty ku gabova ishte prej mos përgatitjes time. Për mjaqit klapën kësaj hutbeje, rreth kësaj teme që kom përzgjedh sot me fol mesin e juve. Të nderuar vlezër, gjuha është shumë e rëndësishme në jetën e besimtarit. Pse? Dëgjoni pra çfarë kanë thonë dietarët. Kanë thonë dietarët kështu: Inna lisana ala hasabi ma darrabahu sahibu. Man awwada al-lisana ala al-kalam at-tayyib يختم الله له بخاتمة حسنة. Allahu akbar. Ka thonë ky dietar i madh, njëri prej dietarëve ka thonë kështu. Ka thonë kush e ushtron gjuhën e tij gjatë jetës vet, jeton njëri 40-50-60, e ushtron gjuhën e tij me fol fjalë të mira, me lexu Kur'an, me urdhnu të mirë, me ndalun nga e keqja, gjuha e tij vetëm çet sheqer që thot populli janë. Thot Allahu ja mundson që në fund jetës vet, kur i afrohet agonia vdekjes, mos më përmend diçka tjetër, mos më hutu menja tina, vetëm se gjuha ti me qenë e lëvizur prej përmendjes së Allahut. Zoti ja mundson, sepse gjatë jetës së ka përmend Allahun, ka bëu punë të mira, ka bëu vepra të mira, me gjuhë kathir ka ndalu, gjuha ti ka nxjerr sheqer, i mundsohet që dhe në agoninë e vdekjes me vdek me fjalën la ilaha illallah. Pastaj kanë thënë dietarët: "Wa man awwadahu lisanahu ala ومن عوده لسانه على شيء سوء." Dhe dietarët dhe kush e mëson gjuhën e tij me fol punë këqija, e mëson me fol gjatë jetës tij punë banale, punë jo miradije, fjalë të këqija, fjalë që hidhrojnë Allahun subhanahu wa taala, i mundsohet që në prag vdekjes mos më ju përkujtoj hiç Allahu subhanahu wa taala, mos më mund më dhon shpirt. Të nderuar vëllezër, as jeni ju dëshmitar, kemi pa dhe na vet, keni pa dhe ju vet, njeriu kur po i përfundon jetën në fund jetës, edhe pak, edhe një sahat, edhe 2 orë, ndoshta edhe një javë, ndoshta edhe 4-5 ditë, a keni pa që shpotërllovet? Po them, vallahi këto janë alametet e vdekjes, po fol diçka kret pa lidhje, i hupet truni kret. Po ti dikush tjetër kemi pa që në përfundim jetës vet edhe pak ka më ndru jetë. Nuk i ka met nga kjo jetë vetëm se dhe pak, edhe ca ditë, edhe ndoshta edhe 2-3 minuta, ndoshta edhe 1 orë, ndoshta edhe 5 ditë, ndoshta edhe 1 javë. Truni ti është i kthjellët, vazhdimisht nga gjuha ti del fjala Allah, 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 Allah. Pse po i mundësot kjo me thonë Allah, Allah vazhdimisht, sepse gjatë jetës ka thonë Allah me zemër, ka thonë Allah me shpirt, ka fa namazin, gjuha ti ka qenë e lagu për përmendjes Zotit. E dikush tjetër, Allahu më na rujt, vdes përfundim të jetës tina, ja përkujtojmë thuj fjalën la ilaha illallah, ai thot më ka thon filoni, më ka thon falani, leku, dinari kom borxh atij, nuk i mundsohet me thon fjalën la ilaha illallah dhe mundet me vdek me një përfundim shumë të keqe. E kjo është shumë me rëndësi gjuha, të nderuar vëllezër, ta kemi parasysh gjuhën se çka po folim. Gjuhën çka po folim. E lutim Allahun subhanahu wa taala që gjuhët tona, gjuhët e juaja, gjuhët e besimtarëve muslimane të mos të folin vetëm se hajër. Të mos të folin vetëm se hajër. Lutim Allahun subhanahu wa taala për gjuhëve tona me dal drejtësia e jo me dal gënjeshtat. E lutim Allahun xhelle shanu xhelle xhelalu të smorit tan Allahu të shiroj, të vdekurit tan Allahu të mshiroj. Lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na bëj për të drejtive. Lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu xhelle xhelalu të na bëj nga banorët e xhenetit dhe të na ruaj nga zjarmi i xhenemit. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju që besuat, pendoni tek Allahu subhanahu wa taala me një pendim të sinqert.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة. الله أكبر الله